Bora e cila ka filluar që në orën 2 të mëngjesit të ditës së sotme në Gjirokastër ka krijuar probleme në disa akse të cilat për shkak të rrezikshmërisë duhet me patjetër të kalojnë me zinxhir nga automjetet. Kështu, probleme paraqiten në hyrje të qytetit të Tepelenës, poshtë Kalas. Në aksin Tepelen-Gjirokastër, se në të gjithë gjatësinë e rrugës Gjirokastër-Kakavi, kalimi i mjeteve nuk mund të kryhet pa zinxhir. Një tjetër pikë me rrezik është edhe qafa e Muzinës. Aktualisht nga informacionet e marra nga policia rrugore, e cila është stacionuar në këto pika, nuk janë shënuar incidente, sakaq edhe nga autoriteti rrugor fadromat mjetet e tjera dhe bor pastruesit po punojnë për zhbllokimin e rrugve. Në rrugët e brendshme të qytetit bashkia gjithë këto ditë ka ndërhyrë me mjete dhe fuqi punëtore për pastrimin e kaldrëmeve dhe akseve të tjera. Ndërkohë, probleme nga ngrica dhe bora janë shënuar dhe në fshatrat e Përmetit, zonat e thella malore të Tepelenës dhe disa fshatra në Gjirokastër. Bora e deritanishme në varësi të zonave është rreth 20 cm.